Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Shqip, në Dritare Televizion. Do të flasim sot për vete. Do të flasim për jetën, do të flasim për njeriu, do të flasim për gruan e cila kërcënohet fort nga një armik që nuk është më i padukshëm. E dim që është. Tani duam vetëm të dim si të ruhemi, si të mbrohemi, si të jetojmë. Do të flasim për kancerin e gjirit, do të flasim në ditë që është dita e marshimit kundër kancerit dhe sensibilizimit për të bërë për parandalim. Do të flas me zonjën Donika Goda, që është edhe drejtore ekzekutive e YVCA, që në fakt me fjalë të tjera është Shoqata Kristiane Grave Shqiptare, por nuk është organizat fetare, duhet ta cilësoj, janë thjesht parimet e kristianizmit që tashmë janë universale në gjithë botën, barazi, drejtësi për të gjithë. Se mos thonë që mos jeni kristiane dhe ata që muslimanë duhet të bëjnë se qas nothu. Duhet ta sqarojmë, nuk është fetare, por është një organizat që ka 15 vjet, 15 vjetori si vjet. Por për fushën e kancerit të gjirit, sepse si organizat kemi që në 97 në Shqipëri dhe jemi degë organizatës më të vjetër në botë grave që quhet World YWCA. Është ka mbi 170 vjet dhe është pothuajse në të gjithë botën. Kështu që kjo na bën të thonë që të jemi shumë të fuqizuar si organizat, sepse ti je pjesë e një nisme e ndërmarrje kaq të madhe, është një fat, do thoja. Ndërko, kam gjithashtu një të ftuar që i njini shpesh që fletë për politikë, po sot do flasje për kancerin e gjirit, sepse është bashorti një të mbjetuare. Zakonisht ne e shohim së mundet nga perspektiva e njëriut që jeton ose nuk ja del dot, por ka njerës që vdesin dhe jetojnë bashkë me njëriut që është i smurë. Dhe kjo është bashorti, kjo është fëmia, kjo është njëriut afërtej, kjo është familja. Zoti Baradyleresu ishte edhe njëriu që ma sugjeroj këtë emision, ma propozoj, jo se unë nuk kam bërë kur, ma dje, jam, nuk mund të them në fillim fare, po fillimi ka qënë, kur kemi punuar bashkë. 10-12 vjetë për para. 10-12 vjetë për para, në një studio të ngjashme, sa kur hyre Theo, si dikur, studio në Shqipit në Top Channel, ne i kushtuam një emision të rëndësishëm atëre, një zonje që nuk jeton më për kujtimin e saj dhe kujtimin e gjithë grave. Nina. Në fakt, ne si vjetë, me që kemi dhe 15 vjetorin e punës tonë kundër kancerit të gjirit, kemi bërë dhe disa video me histori personale dhe kemi bërë një video dhe për Ninën. Unë do të ndaj me ju dhe në base mund të ndani edhe me shikuesit tuaj. Është shumë emocionuese, po vërtet që Nina ka qenë pjesë e jona dhe është prapë në zemrat edhe është si frymëzim për punën që ne bëjmë me gratë çdo ditë. Qarkullon mrekullueshme, unë ende e kujtoj momentin kur ishim bashkë në një lëndin si parajsë në fakt. E kam parë përsëri atë vend, po nuk duket aq bukur si atë ditë kur Nina ishte. E vërtet është, Nina ishte dhe artiste, përveç se një grua shumë e angazhuar për fuqizimin e gruas, por dhe më thënë, ajo frymëzimi i saj artistik që e shfaqte në çdo element të punës dhe jetës së saj, janë një frymëzim dhe për gratë të tjera. Nina botoi dhe një libër që ju keni qenë pjesë dhe në atë libër vazhdimisht e ndajmë me të gjithë zonjat që janë prekur nga kanceri i gjirit, në mënyrë që të frymëzohen, për të dhënë shpresë, edhe për të kuptuar që ka dhe njerëz të tjerë që kanë kaluar në të njëjtën rrugtim. Që e kanë kaluar dhe jo të gjithë ja dalin, kjo diet. Për të mos thënë që shumë njerëz fatkeqësisht nuk ja dalin, shumë gra. Problemi është që gjatë këtij momenti kur ti mendon që jeta mbaroi dhe momentin kur jeta mbaron vërtet, ka përsëri jetë në mes. Ka përsëri jetë që mund ta kalosh jo vetëm duke u kuruar, por edhe duke mos hequr dorë, sepse disa shpëtojnë. Dhe njëra prej tyre është zonja Ivoni Reso, që është një shkrimtare shumë e dashur dhe ka një bashort i cili ju e njini më shumë tani se fletë për politikë në Dritare dhe nuk njini zonjën Ivoni, po ka shumë njerëz të tjerë që e njohin atë dhe nuk e din këtë fakt që o ka kaluar kancerin e gjirit dhe ka mbijetuar. Zërë Dina, është me të vërtetë një gjë që prekupimi që duhet këtë gjithë shoqëria për këte smundje që godetë ose rezikon më mirë gjysmën e shoqëris tonë dhe pikërisht gratë, nënat, motrat tona edhe
rallë herë me që ka filluar të çfaqet edhe në mosha të reja, mbas edhe fëmijët tanë. Edhe godet atë pjesë shoqërisë që është tani si më thënë vazhduesja e shoqërisë njerëzore. Janë nënat, motrat tona, fëmijët tonë që rigjenerojnë shoqërinë njerëzore. Dhe prandaj të mendosh ti këputet jeta nga një smundje kajti nxare sa që është kanceri, kjo të bën që me të vërtet të ketë një sensibilizim total në të gjithë shtresat e shoqërisë, e në mënyrë të veçantë edhe nga neve burrat, që jemi bashkëshortët, vlezërit, ose papallarët e atyre. Se ja, për shembull, unë po i thosh atim shoqit, do shkoj të bëj ekon e gjirit, pse qa ka tha? Asgjë s'ka, për shembull, shko, që duhet ta bëj. Dhe thënë, duhet të kemi edukata, nuk ka çfarë ke, mund të kesh, mund mos kesh, ti duhet të informohesh për trupin tënd. Dhe jo vetëm në tetor, edhe pse urime që keni bërë tetorin, pjesë të kontrolleve të grave, pjesë të... edhe na keni ndihmuar shumë gratë jetojnë, sepse pikërisht, sepse është bërë kaq shumë zhurmë në tetor, ato kanë bërë kontrollin dhe kanë shpëtuar. Po, sigurisht. Ka tjetër urime. Në fakt, faleminderit, Urdina, ne në fillim e kemi nisur punën që punonim, po themi, gjatë muajit tetor, po ne po bëjmë tani 6-7 vjetë që punojmë gjatë gjithë vitit, sepse kanceri i gjirit nuk prek vetëm në tetor. Sigurisht, tani tetori është kthyer pak edhe nga të gjithë, do me thënë, tetori rozë, e rëndësishme është që ne të flasim gjatë gjithë vitit. Dhe kjo për ne është kthyer në një prioritet. Ne na gëzon fakti që sigurisht tani me këdo që ti flet dhe i thua që kanceri i gjirit të gjithë e kanë dëgjuar se ku mund të marrësh pak informacion apo ku mund të bësh kontrole. Për sa i përket ndërgjegjësimit, si po flasim si koncept të smundjes, ndërsa për sa i përket kontrolleve rutinë të mjeku dhe ekzaminimeve që duhen bërë, këtu akoma qalojmë si shoqëri. Ja, për këtë do të flisim pak. Sepse akoma vazhdojnë që gratë preferojnë thonë më mirë të mos ta di. Dhe kjo është e tmerrshme, sepse kjo smundje, siç tha dhe zoti Bardhyl që është timzare, por nëse kapet në kohë, të shpëton jetën. Ja, kjo më ngacmoi mua. Ne ishim para disa ditësh në një intervistë politike dhe aty më ngacmoi sepse tregoi rastin e vet dhe aty e lam që do bëjmë një emision. Dhe zotë Reso tha një frazë që më ngeli në mend, tha, jo, shoqëri ishim jashtë kur e zbuloi, po të ishim në Shqipëri kishte vdekur. Fat këtë, për zonjën. Që mua më ngeli në mend se unë jetoj këtu. Pikërisht për këtë, Zërodina, duhet ta zgjeroj që dhe njerëzit të kenë një informacion më të qartë për këtë problem. Është për të çuditur, domethënë, edhe që për këtë të tërheqin vëmendjen nga 1.7 milion të diagnostikuar në një vit në gjithë botën, gjysmë milioni e grave vdesin. Do më thënë, nuk është që ke fati im që unë pata gruan në Shtetet e Bashkuara, por duket momenti që është kapur, me gjithë se nuk ka qenë shumë i shpejt, mënyra se si është trajtuar, do njëherë forca personale e pacientit që jetë vuan, suporti familjar, kanë të bëjnë shumë në kapërcimin e një smundje që është dhe pak e gjatë, që të kuptosh ose që doktorit jeti bindur që pacientja është e pastruar nga ky kancer të pak të nduhen 5 vjet. Është 5 vjet. Mas 5 vjetësh në qo se nuk ka pas në një recidivë ose përsëritje që i thonë mjekët, atëherë ti ke një siguri. Në rastin zonjës... Nukurse në rastin e ti me shoqe, ka qenë një qudi. Ajo nuk ishte përsëritje e kancerit të vjetër. Ajo ishte një kancer kretiri në gjoksin tjetër, mas 15 vjetësh. Do me thënë, me ndoni se që në mosha, si që ishte ajo... Qëfar mosha i ndodhe për e të parë? Për herë parë ka qenë në moshën, do më thënë, rreth 51-52 vjeqe. Asnjë shenjë për para? Asnjë shenjë, bile ma te e konstatoj vetë. Kishim bërë mamografi një 2 vjetë për para, pa një
2 apo 3 vjet të fundit e kishte neglizhuar lëvizjen. Neglizhuar në Amerikë po fis. Amerikë më neglizhoi ta bën. A më unë e bëra spata gjë e ku diën janë atje. Domethënë ajo e kapi me vones. E kapi me vones kur e ka. Sa herë bëhet mamografia? Çdo vit duhet. Jo, mamografia jo. Mamografia, a kjo varet nga mosha që ka personi dhe sigurisht nga këshilla që jep mjeku. Ne këtë themi gjithmonë. Mjeku që bën ekon. Po, mjeku që bën eko, pa, bën ekzaminimi me dorë nga mjeku, idealja është kjo që një grua të bëj vetë ekzaminimin e gjoksit çdo muaj, ne kemi dhe materiale se si bëhet, dhe pastaj një vizit me dorë nga mjeku, një ekografi, dhe pastaj në bazë të rekomandimit të mjeku duhet bërë mamografia apo jo. Dikur ka qenë që mamografia ishte vetëm për gratë mbi 40 vjeç. Por vitet e fundit janë shtuar të prekurat nga kanceri i gjirit, ke dhe vajza të reja 20, ke dhe 25. Ka në Shqipëri? Po, po, po. Në Shqipëri, për Shqipërinë po flas. Pra që ka shumë raste në mosha të reja. Dhe ne shpesh kur themi pavarësisht se reklamojmë mamografinë çdo gjë, themi gjithmonë sipas këshillës së mjekut. Po, sepse e pra se këtë nuk bëhet. Nuk duhet si ta jep ty mendja. Do të thonë njeriu po, duhet që të shkosh edhe të konsultohesh me mjekun. Është shumë e rëndësishme. Dërkohë, edhe diçka në check-up nuk është. Asnjë nga këto falas, në check-upin falas të. Po, ajo është falas, po jo pjesë e check-upit. Pra ti mund të shkosh dhe ta bësh check-upi është vetëm për atë paketën bazë. Po, ndërsa mamografinë ti e ke falas dhe ku e bën? Në klinikat, është në ambulancë, me sa di unë në shtet, ka vënde ku mund të bëhet. Nuk është, si, thënë, në Amerikë ma do mëndë të kujtojnë, të thënë, hajtë e bërë. Po, po, të kujtojnë mjeku në Amerikë dhe ku dojnë vënde tjera, si dhe tjel. Po, këtu sështë akoma zi, që... Jo, që të vjen një zarfë dhe të thonë që duhet të bësh. Po, këtu jo. Nuk jo, existen. Nuk ekziston kjo. Por unë do thoja që problemi më i madh nuk është nëse na kujton dikush apo jo, është të mundim frikën ne si person. Nuk është vetëm frika të tregoj një rast, është edhe turpi. Turpi patjetër. Nuk është frika, është... frika është mos jam e sëmur, po turpi është që po më prek ai buri. Se nuk e di, ai mendon gjithmonë ka ndodhur dhe ja tregova zotë Teresa kur vetë bëra mamografinë, edhe këtë mendoja, po mirë si vjen një grua nga fshati, zhvishet këtu dhe lë atë ta preki, ndërkohë aty s'ka asnjëri, është vetëm ky buri. Po. Po ja, nëse edhe të ginekologu është një ta gjë, që një grua për nga fshati, ku shkojnë për të lindur... E pra, shkojnë farë, pa tjetër, a është burë, thotë nuk shkojnë. Sigurisht, në ato vitet e para, kur ne punonim në për fshata, biles ka qenë Kristina nga fshati tham ne, po pra, e, se këtë në qytet, sa të duash. Edhe sigurisht që gratë për shumë, në ato periudhë ofronim mamografi falas në një spital privat. Dhe kur i ofronim kuponat, thoshin ato nuk vim dot se s'na jep leje vjerra. Ose, po, ose burri, për shumë, deri aty në zona thella flas. Po unë përsëri kthej masaj, sepse kam shumë raste edhe këtu në mes të Tiranës, gra që i them shkoni vizitoj, jo thonë më mirë mos ta dim. Pra, duhet të ndryshojmë mendësinë. Sepse mendojnë që po më ndodhi, fati im do vdes. Po do vdes, do më përhapet, ka akoma njerëz që mendojnë nga ato që mos e prek, mos e ngacmon nga këto. Mos e prek. Dëgjojnë se... po se të ashtu. Ndërkohë që ti sa më shpejt ta kapësh, shpëton jetën tënde dhe në këtë kohë kjo smundje në vendet e tjera është kthyer si një grip, domethënë që kap shumë njerëz dhe e vetmja mënyrë është përveç një stili të jetës të shëndetshëm, pra sporti, marrja me aktivitet sportiv, të ushqyerit shëndetshëm, të gjitha këto, pra mos konsumimi i alkoolit, i abuzimit me drogën e këto, përsëri ne kemi raste të zonjave që janë prekur nga kanceri i gjirit duke mos pasur asnjë nga faktorët e rrezikut, që është edhe historia në familje këto. Ndaj them që ne të gjithë jemi të rrezikuar dhe vetmja gjë që ne kemi në dorë është që të kontrollohemi. Të kontrollohemi vetëm. Në vim të asaj që thënë Dornia, kështu është e vërtet. Në botën e zhvilluar, domethënë që ka dhe statistika shumë të sakta, një në 8 gra e kalon në jetën e saj një kancer të gjirit. Do më thënë, është një smundje shumë e përhapur, kështu që vëmendja duhet jetë shumë e madhe. Binë mund kam ca statistika dhe për Shqipërinë. Do më thënë që në mënyrë të veçantë vitet e fundit, praktikisht në vitin 2018 kanë qenë në gjendje të smurë gati 5.000 gra. Po kjo është për Shqipërinë është një shifër goxha e madhe.
Kështu që prandaj në vijim edhe pikërisht asaj që duhet gratë sensibilizohen, duhet të punohet, domethënë, qoftë në shkolla, qoftë në familje, qoftë në ashtu, sepse ky është një kontroll i domosdoshëm që të ndihmon që të prandalosh që atë smundje. E ti çfarë ndodh? Që duke filluar që nga nesër, ja para se të fillonim, si thash unë, kancer larg qoftë. Do thonë ne vazhdojmë me një lloj me çfarë ka thënë gjyqja si më thënë. Po. Mungon një lloj edukimi, parje gjës në sy dhe Rudina, ne në fakt nisu nga kjo që tha edhe Zoti Bardhyl. Ne si vjet në këtë 15 vjetor, sigurisht gjatë gjithë këtyre viteve jemi fokusuar më shumë në gjejtësimin e grave. Si vjet kemi po përdorim edhe një metodë tjetër, duke punuar me të rinjtë e shkollave të mesme. Jo vetëm në Tiranë, po dhe në rrethe kemi organizuar, sepse të rinjtë sigurisht nuk ju pëlqen ti mbledhësh të flasësh ç'është kanceri i gjirit. Nuk i merr vëmendjen. Atëherë ne kemi organizuar disa konkurse rreth kancerit të gjirit, për të pasur që edhe ata çfarë din, çfarë kanë mësuar në shkollë, dhe ne, duke pasur një juri të përbërë nga një zonjë me kancer në gjinë, nga një specialiste e shëndetit, ju japim përgjigje të duhura. Kanë qenë shumë interesante, fëmijët kanë qenë shumë të rinjtë, po themi të motivuar, dhe kemi parë që mua personalisht më bërë shumë qefi se në këtë rast kam parë të rinjtë që ka shpresë këtë vend, sepse të rinjtë që mësonin. Jam gëzuar jashmase dhe sigurisht ka pasur të ndryshme, por edhe në përrethe dhe më shbër qefi për këtë. Kështu që kemi gjetur një metod pak më ndryshe për t'i edukuar të rinë, sepse ata çuna do bëhen babalar, do bëhen bashort dhe dua t'i kthejmë rolit të mbështetës që ka familja. Sigurisht, kur një grua preket nga kancer i gjirit, është një traume madhe, jo vetëm për personin, por edhe për familjarët, dhe ka nevoj që e gjithë familja të japim mbështetjen. Nga histori që gratë që janë antare të organizatës tonë, tregojnë, thonë, për shumë njëra tregonte që çuni vetë kishe nisur përdorte substancat, vetëm nga trauma e madhe, nuk e përballonte dot, sepse sigurisht dihet që figura nënës është aq e rëndësishme në familje dhe po lidhen me kancer gjiri dhe djali kishte filluar. Po, kishte filluar. Është shumë e rëndësishme, ne edhe kur kemi punuar me trinjtë, kemi thënë që është shumë e rëndësishme që ju t'ju jepni forcë prindërve, nënës në këtë rast, sigurisht mbase një person nuk është në moment që ti përballesh me një traumë të tillë, nuk je i gatshëm që dhe vetë ta mbështesësh. Ne si organizatë ofrojmë një shërbim psikologjik falas, e kemi për të gjithë zonjat e prekur nga kanceri i gjirit, por edhe për familjarët e tyre. Kështu që mund t'i drejtohen në dashë ta marrin falas pranë organizatës tonë apo dhe në specialistët e tjerë, sepse një grua që përballet kanceri i gjirit nuk ka nevojë për mëshirë, ajo ka nevojë për mbështetje, për forcë. Unë biles kam një zonjë që është Majlinda quhet, vetëm emrin po them, që është pjesë e jona, e ka kaluar, e ka fituar betejën me kancerin e gjirit, edhe më thoshte një ditë, unë dalta çdo mëngjes para pasyrës dhe i them vetes, moj qënë e saj bukurie, po e them fiksim ato da jo, edhe unë vërtet knaqem, sa her që e kujtoj, edhe është një mesaj fantastik, du me thënë, se sigurisht, jeta është ka shumë papritur, asin nga ne nuk e dim se qarë mund në ndodhe, por është rëndësishme që ditën ta përbëm, do shumë fort, dhe shumë rëndësishme që gratë të mbështesin edhe njëra tjetërën, kur janë në një fast të tjerë. Zërë dina pikërish, në vijim të kësaj, edhe nga përvoja ime, i them këto, dhe më thanë, edhe nga që kam letëzuar, jatë asaj kohë e kam letëzuar shumë, plus bisedave me djalin që ishte doktor, edhe duhet nga edhe disa probleme, sepse çështja e vërteta, sidomos në përgratë në moshë, do më thanë, masi kanë kaluar menopazën, kanceri është pak më agresiv, kurse në gratë e reja, kur akoma vazhdojnë hormonet estrogeni dhe progesteroni, kanceri ka shumë raste që është jashtëzakonisht agresiv, dhe mjekët për të siguruar jetën e tyre, marrin vendime radikale, bëjnë mastektomi të dy gjokseve, që është me vërtet një traumë shumë e madhe. Kështu që me gjithse në Amerikë kanë filluar me njëherë sa po bëjnë mastektomin, bëjnë dhe një plastik që e zëvëndsojnë edhe
një mik më thonte, se është dhe i qikë shumë si, si për tjeshur, vajza ime i ka më të bukur, a tha ta që të ca që kishtë për para. Por, jam i duhet... Po jo, po duhet marrë edhe me humor, ose, jo vetëm të qajmë, nuk duhet qajmë, se për dhe mund të jetosh, jepi, jepi. Por, tani flej i qetë, tha, se e di që nuk kam asnjë rrezik nga kanceri. Kështu që, do më thënë, është një smundje që krijon traumë, kimioterapia, i bing gruas flokët, po më në qërë, do më thënë, ta shikoj vetën në pasqyrë pa flokë, nga kimioterapia marrin dhe një ngjyrë, pak si në të bardhë, kështu, do më thënë, ai, atëherë duhet një support atë që tha dhe... Për të thënë më qënë e sa e bukurit. Po, e sa e bukurit. Sigurisht. Duhet të shtojsh në base për gëdheljet, për to, për gruan, për nëna, për fëmijët, për babaj, për vajzën, në një periudh që është me të vërtet një situatë. E kujtoni atë moment? Po, si se kujtojnë. Bilem unë, që kur u bisedua për operacionin, me që ajo... lampi ose ajo pjesa e tumorale ishte e rendit gati 5 cm dhe doktorët ju e diskutuan edhe këtë domethënë që të mund t'i bënë një mastektomi vetëm për një gjë. Edhe më thënë drejtën unë bisedova edhe me djalin i thash. Bisedoj edhe ti me doktorin thash. Po i them edhe unë. Pse po bëjt ashtu me të vërtetë sa gjëra që janë dhe ashtu. Ti me shoqe ishte edhe kështu me gjokës pak të madhë, ta themi të shi, edhe i thash unë, ka vënd aty, t'ja heqin atë, po jo gjokësin. Edhe vërtet, ashtu bëri doktor, ishte një kirurg indian i mrekullueshëm, i hoqi vetëm llampin, ka bërë një operacion leges arti. Në atë gjokës që ka bërë ai operacionin, as vija nuk i duket, dhe i ka hek 10 limfonoda. A pëse jo kishtë... Po, ajo ishën që e kapi... Ajo e ka kapë në mes shkallës 2 dhe 3. Kështu që ishte një statë shumë delikatë. I bëri dy kimio. E radiation pasaj. Sigurisht edhe forca e saj. Ka qenë një zakonisht optimiste. Qëfar thoshte? Do më thënë kishte besim. Unë dhe të kaloj. Po si thoshte, jam në Amerikë, do shpëtoj? Jo, jam në Amerikë. Po si thoshte? Po më ka daj, babaj, kështë par një ndër. Që i, sigur babaj, kështë thënë, me dhe emrin për gëdhelës, i përdorë, dhe mos ki frikë, ti do të kalojsh, ti do bësh shumë mirë, prandaj... Asaj, bukur. Në ti që në njerë ndikon shumë kjo besimi që ke, prandaj, njerës që keni të afërm, thueni që e keni par ju atë ndër. Dhe ti do shpëtosh, unë e kam parë në ndër, ti do shpëtosh. Jo vetëm ajqë. Pesha e fjallës, pesha e fjallës. Jo vetëm ajqë, zërën Dina, po mas 2 vjetë që i kështë 3 vjetë, jo. Do më thënë, ishte bërë pastër, duhet t'jenë 4 vjetë, i vjen një shoqe që i këshin qenë mësusë në një të në shkollë, me kancer, ishte operua në Greqi. Dhe erdi në Amerikë të vazhdon të ato, por asaj ndërkohë i ndodhe një fatkesi i madhe i diqë, në duart e saj i diqë vlaj me infart. Duket ajo të rënditje e madhe, mund të këtë jenë një nga arsyet që ajo pat një recidiv. Ajo vinë të këtë me shoqe dhe e kishtë eshë, i të kjoj të regonte, si e kalova, mos ki fri, ki i pëtë korajo, edhe ajo sa herë që vinë të e shikonte, si, pa them që si një përëndit, më dhënë edhe, rinë të këne dhe unë e leja flinë të bashkë për Ivonin, edhe kështu që për fatkesisht ajo, ajo në rojet, edhe me thënë të drejten u të rëndit shumë. E një të gjë ka qenë edhe me një zonjë tjetër, vinte, masë është kjo që i përmëndet juve, se vinte në shpia ty këneva, ajo ka shkryt edhe një liber, është tjetër, ishte një tjetër zonjë në vinte në plajsh, kur neve rrinim para disa vitesh për disa muaj, edhe ajo me kancër, ajo bënd të kukla dhe... Ka qenë Nina? Nina. Nina të ju? Nina Jaqo. Po, po Nina Jaqo. Nina Jaqo. Ok, Nina Jaqo. Zonja e kukullave. Jo një herë, po Nina Jaqo mund në vintën, që të themë mund, dhe më thënë, gjdo 4-5 ditë. Dhe me i vonin edhe... Nina se adoli. Ashtu,
Edhe ajo nuk ja doli. Sepse disa zonja dhe zonjusha ja dalin, disa zonja dhe zonjusha nuk ja dalin. Rudina, doja të shtoj edhe këtë që është shumë e rëndësishme mbështetja që gratë që kanë kaluar kancerin që apo janë, t'i japin njëra tjetrës. Ajo që në Amerikë, po, edhe kjo se ja përmendi, edhe të bëjnë humor në familje. Po, bëjnë humor. Ka humor, ne kemi ngritur me trupin e gjitha. Duhet ngrihesh, duhet ngrihesh. Krejt moralin e familjes. Do më thënë... Takohen, kanë ku takohen gratë? Atë do thoja, ne kemi hapu një platform, që quhet fjongëroc.al, dhe aty ne, me gjithë zonjat e prekura kanceri gjërit, që ne janë bërë antare aktive, bëjmë biseta, me mjet, me psikolog, numri i regjistruar që ne kemi është rreth 250, po varet si kanë angazhimet. Kanë krijuar dhe një grup në WhatsApp dhe çdo ditë thonë mirë mëngjes, si jeti, unë jam sot në dasëm, jam lyer sa e bukur je bër ti. Do të thonë është një grup që po, e mbajnë dhe është psikoterapia e Rodina është një nga elementët sidomos për këtë sëmundje, sidomos për këtë sëmundje. Bisedat me njëra tjetrën, suporti ose e kaluar që i tregon ajo unë e kalova, unë e bëra, ti do ta kalosh. Sepse di si është, për shembull, shumë njerëz thonë, njerëz që s'kan lidhje, për shembull, sa ka kaluar, po me të dëgjuar thotë, nuk ka shpëtim kjo. Po i the kështu mbaroi sigurisht. Për çfarë të lodhet një njeri të bëj kimio, të ngelet pa flok, pa gji, pa mend dhe pastaj të vdes? Deri ditën e fundit, ja them sinqerisht, deri ditën e fundit, ato që janë smura se i kam pa këtë shoqen e ngushtë Ivonit, kanë besim se do jetojnë. Prandaj, ajo kurajo që jepet, ajo ndim shpirtërore që jepet, ndimon një zërëni shumë. Sigurisht, smundja, si që thamë, është shumë e keqe, shumë ashtu, por njeriu duhet bëjtë pa mundër pra të kapërcire. Por, kjo që flasim ne është një nivel tjetër, në nivelin e studiove tona e njerëzve që njojnë. Ndërko, ka shumë njerëz pa njohur, njerëz që nuk i njojnë, njerëz që nuk kanë akses të kontroli, të parandalimi. Për ata duhet flas, sepse janë shumë njerëzit që nuk kanë njëtin akses me ne të parandalimi. Ne, në fakt, gjitho vite me këtë punë jemi marë edhe vazhdojmë të meremi duke i edukuar, grupe grash, kudo që shkojmë, për iniciativa të ndryshme e përdojmë gjithmonë, sepse kancerin e gjithë kemi një kaos për zemër, sepse imi dhe pionerët e saj në Shqipëri. Ne vitin e kaluar kemi bërë disa treza edhe me gra politikane për të paraqitur nevojat dhe kërkesat që kanë zonjat e prekura kancerin e gjithë. Vjetë kemi bërë një trez, sepse majmë në ato fillimet, kur ne nisëm punën tonë, asë një zonjat e prekura kancerin që nuk donë të ndilet fliste. Asë në televizor, asë publike nuk donë. Kurse tani, shpesh i shef edhe në studio televizive që flasin dhe sigurisht. Dhe ne kemi punuar për të pasur një grup dhe unë jam shumë e lumtur. Po, asë pak, jam shumë e lumtur që kemi një grup grash dhe vajzash që janë që flasin, janë të përgatitur, ato edukuara, sigurisht sepse më mirë se japin ato mesazhe, nuk e japim ne. Dhe kësa herën i vendosëm ato për balë grave politikane, ku ato paraqitën vetë gjitha nevojat, sfidat me çfarë për balën. Ishin një takim shumë i bukur, dhe zonjat që ishin prezent në thanë politika na i sillni me shkrim, ne bëm disa rekomandime, i kemi depozituar që në nëntor të vitit kaluar, dhe akoma po prisim një përgjigje. Në këtë dokument ne kemi kërkuar për disa masa afat mesme dhe afat gjata, sepse sigurisht e kuptojmë që investimi në shëndetësi i kushton jashtë mase. Por aparati mama po kushton shumë. Po, sa kushton një aparatur mama? Nuk e di. Sepse kanë përshtypjen në spitalet tona nuk janë si çdo duhet ishin, siç janë te private, kështu në spitalet shtetërore po. Ne i kemi kërkuar se doja ta marrim të pjesë në kërkesës tonë. Jo, pa problem, është i kemi kërkuar që të ofrojnë paruke për gratë që direkt që gjatë kohës po gjatë kohë që trajtohen në kimio, pra të ofrojnë nga spitali në spitalin onkologjik dhe proteza për gjirin. Pra këto duhet të jenë dy element që ju jepen direkt, sepse është një jo kushdo ka mundësinë që ti bëj. Po sigurisht. Dhe nuk është në një nuk më duket se është në një kosto UBB, po themi, ëh. Kështu që ne jemi akoma në pritje, edhe unë, edhe kur kanë ftuar në emisionet e tjera, them që jam në pritje dhe shpresoj që zonjat politikane, kushdo që na dëgjon, këtë tetor, përveç se të dalin flasin, për të dalin dhe të thonë konkretisht
çfar kanë bërë për një kërkesë të tillë, apo çfar do bëjnë, sepse sigurisht nevoja dhe kërkesat e këtij target grupit janë shumë të mëdha. Në zonjën politikës që ka qenë mbijetuar nga kanceri i gjirit? Jo, nuk. Ka asnjë? Nuk, në dijenin time. Tanë çudi që të mos ketë asnjë cëmur me kancer gjiri, se gratë janë grajan dhe ato, po i bie flasë. Sigurisht. 1/8 është statistika botërore. Megjithatë, nuk e di. Me di, gjithsesi uroj që se nuk dua të them kujt i bie e di. Zardina po si më mbaje janë mbi moshën 50 vjeç, si rregull. Si rregull, po tani po tani ato kanë shkuar në moshën me të vërtetë, domethënë që të reja, të reja. Edhe të çuditshme, domethënë që s'kan pas as preardhje genetike. Se ato që i kanë histori genetike, në Amerikë i trajtojnë një mënyrë të veçantë ndjekje. Çfarë bëjnë kur kanë histori genetike? Po kur kanë histori genetike, përveç mamografive, bëjnë dhe testet të tjera, se tash i ka testet të tjera shumë të sofistikuara, për të parë që apo ka tendenca për mundësinë e një smundje të tillë. Bashkëshortja juaj kishte pasur? Jo, atëherë nuk i bënin, tash i kanë bënë. A nuk i bën tani, po. Për shembull, vajza i bën, domethënë. Vajza i bën. Po, ja, pra, tamam. Po. Vajza juaj bën këto teste, duke qenë se ka kaluar nëna. Po, po, po. Ata e lajmërojnë, vjen të mamë, po, po, bën të testin. E kanë ata kujdesin, duke di. Kjo është parandalimi që kemi biseduar dhe herë tjera. Në më mos se prit tjetrin të sëmurë. Se të kushton. Se të kushton. Më shumë. Se të kushton shtetit edhe familje. Edhe familje dhe shumë të tepër. Ato ju themi edhe ne të gjithë zonjave, kur flasëm e këshu që shkoni, se sa më shpejt edhe për ju, është më pak, dhe më thonë, aji kalvari që vjen nga mrapa, nëse ti të prek jo smundje, sigurisht sa me avancuar të jetë mundja, aq më dha janë shpencimet dhe çdo gjë. Lajmi që ishte këtë vit, që patëm, sa afër mi ishte vdekja një gazetare, po, Rudina. Rudina. Po, po. Edhe më këtë thash, po, është në Amerikë, me ndoha me njerë. Po. Varet edhe ajo së kure ka kap. A, ka kap, e kishe, jo, nuk e kishe, nga dikush që njifte, më tregoj që ajo bile se kishe kaluar, kishe bërë kimio, ne kishe kaluar, kishe qenë cancer free, dhe pastaj ishte e goditur për sëri. Për sëri? Bas shumë vitesh, apo? Nuk e di këtë. Kohen, do të ketë qenë në një metastaze fshehur në një gjë. Ashtu që, jo, është mirë dhe ne t'japim mesazh, mos mendojnë që vetëm ato që prej nga kancer i gjithë desin në Shqipëri. Jo, edhe në botë. Jo, është rëndësishme për ta kuptuar. Është rëndësishme, nuk është thënë se nuk është thënë. Ku e kanë shpëtuar shumë zonja, ka, domethënë, është rëndësishme që të trajtohen dhe ta kapin sa më shpejt. Kjo është shumë e rëndësishme. Po, në vijim të kësaj, është pikërisht ajo që kapja në kohë sa më të shpejt ka ulë vdekjen e kancereve në vendet e përparuara. Edhe, kurse ne e kemi akoma më të lartë, se i kapi me vëmendje. Kjo është arsyeja. Pra ne, se si do të thonë, ka rënë dekshmëria, sepse është kapur. Po, ka ndikuar ky fakt që telefonojnë dhe thonë, hajde bë, hajde bë, hajde tani. Sigurisht, atje, ato të lajmërojnë. Po mirë, edhe ne mund të futet kjo. Unë kam përshtypjen me Elbenia, ja, një eksperiencë personale. Unë nuk e kisha bërë në një check-upin në shtet. Po. Kam bërë gjithmonë te private. Kisha një lloj lidhje madje reklamash, edhe shkoja, bëja aty dhe i besoja. Ata ishte profesionalisht të mirë. Më thanë që check-up ishte se ke bërë asnjëherë? Jo. Dhe që bëra, e provova si që më thanë ta bëj. Mora yra në Elbenia, vura emri, më tha, emri i mjekës familjes, numri telefonit. O, të shumë, ta marrë njërë. E mora... Që ti se dishe asë mjekën e... Unë nuk e besoja që ishte kështu, si që më ndodhe. Po, më thoshtë dikush dhe thosha propagandë për check-upin. Mora në telefon, tha, po, unë jam mjekë e juaj, zonjë, nuk ta zonja Rudina, asë më njohë, asë më latë njohë, dhe shu përgjithë në korekte. Duhet shkoni tek mbas të patën Moskate, hyrë nga mbrapa, nuk ka asë një orarë, duhet bëni dhe këtë dhe këtë, po pastaj, do dali dhe analiza, do ju vinë, hajtë një më takoni mua. Thash, ej, si ka mundësi në Shqipëri, ka që mirë, dhe më përqeu shumë, më përqeu shumë, edhe urime, edhe bravo, kush e ka bërë këtë gjë, kush do qoftë. Elbenia apo check-up, bravo zonja, se zonja janë. Është e vërtetë. Të futet aty dhe mamografia. Edhe unë e kam bërë check-upin, kam bërë kumduj për patentën. Ishte një mënyrë kështu dhe mi bën të gjitha. Se duhet ta pranojmë se s'kemi besim të shteti. Po, është po sigurisht na është krijuar kjo ide. Po ka një ndryshim, Rudina, e kujtoj nga, më falë, ato para 15 vite, kur ne kemi njësur punën për luftën këtë në kancerit të gjirit, ka qënë
totalisht ndryshe. Zero, fare. Bashkëpunimi ka qenë zero në atë kohë, kurse tani, me thënë të drejtën tani, i duhet dhënë kujdo ajo që meriton, ka një ndryshim sigurisht 100%, do thoja, për shumë gjëra, por sigurisht që ka akoma sfida, të cilat është roli jon si shoqëri civile, t'ia vëmë në dukje. Po vetëm kur është mirë edhe duhet ta themi. Patjetër, është shumë e rëndësishme. Ja, unë afita nga kjo gjë. Të gjithë kemi nevojë për fjalë të mira. Po, po tani drejt që mori, unë flas her pas here, flas pak dua të flas mirë, domethënë sa them që e mira tre që të mirën, po vetëm nuk e besoja që ishte kështu, kaq mirë. Uroj edhe të jenë saktë analizat, se do kësaj radhe kam për të krahasuar. Po më than mos kimë rak. Besot anë të që kapi shtetit, ata që sulmojnë janë privatët. Aparatet që përdoren për analiza sot, nuk është se ka një ndërhyrje, e, ato bëhen pëthuese në mënyrë automatike, yes. Futet gjaku aty, mm-hmm. edhe ashtu janë procedurat, nuk është si për para, duhet të regulojnë ato 70 vjetë, ato 70 vjetë duhet të regulojnë. Ajo duhet të regulojnë. Do ndikojmë, do bëjmë një emision tjetër për të folur, sepse është diskriminuese për njerëzit që kanë më shumë nevojë. Po jo, thonë si... këtej që ato mund të bëjnë, po që kojnë të bëjnë në ambulansë. Jo, jo, aty, aty, po që të bëjnë, të bëjnë atyre ku e bëjnë gjithë. Ne tani, tani besim që kapin. Gjithse si, duke ndaluar për sëri, e vërtet është që para shumë kosh, ja për shumë në kohë që ne kemi punuar bashkë, unë vetë shkova atje ku bëj kimio dhe sa eroj. Ma në ndrave. Shumë mirë ku ke qënë. Sa turp, sa keq, sa... Të kesh hall, të rishë dhe në radhë, aty kishte njerës pa fund, një radhë pa fund që në fin të momentit s'është dita jote sot, s'do jeshtë sot. Diskriminu, se do me thënë, s'ke qefti e tosh, ta heq, ti ke forcë, po që forcë të gjesh në atë trajtim të smerë? A shuka që, në fakt në ato vite dhe gjithë shërbimi ishe i fokusuar vetëm në Tiranë, sepse në rrethe nuk funksiononin aparaturat, edhe, du me thënë, na fani për mungesën modestis, po mendoj që i vëtaj, organizatë e unë kanë ndikuar shumë, ne kemi qënë të parë që kemi kërkuar mamot e lvizshme, që kanë ardhur, dhe tani në përmjet Institutit Shëndetit Publik, ato u thtojnë në zonat të ndryshme të Shqipërisë, kështu që ka aparatura në rrethe, janë shtuar, pra ka dhe ekzaminime që bëhen në rrethe. Ne, për mua mendoj që është një lloj sfide akoma, sidomos për zonja që jetojnë në, në krajina shumë të largëta dhe që nuk e kanë atë mundësinë që të vinë deri në Tiranë. Sigurisht mund të shkojnë edhe në spitalet rajonale, por edhe deri në një spital rajonal për një zonjë që jeton në fshat, ku do të them në Lur, edhe për të shkuar deri në spitalin ka kosto. Ka kosto transporti, akomodimi, ushqimi dhe për njëri që nuk ka të ardhura, atëherë çfarë bën ajo? Atëherë nuk shkon, nuk e merr fare. Fare. Kështu që për këtë ne kemi bërë edhe një herë një kërkesë që duhen gjetur mënyra alternative për t'u siguruar që nëse një zonjë vjen në një spital rajonal apo në Tiranë, që vjen nga një po themi familje me të ardhurat pakta ekonomike, t'i ofrohet, nuk e di, në formën e një rimbursimi për transportin, apo një akomodim dikun, apo ushqimin që ta marrin fal. Pra, ka shumë sfida të cilat njerëz të ndryshëm preferojnë, thot, nuk po i bëj, sepse nuk ka mundësi për t'i përballuar financiarisht. Pra, do donim që mos ishte kjo pengesë, që ato ta marrin shërbimin. Dikush është një problem tjetër shumë i madh, mbasi ti e more vesh që e ke. Po. Financiarisht si e përballon? Do ku sa të ndihmon shteti në këtë mes? Në Amerikë si është? Si për si financiarisht? Kush si ja bën ti në momentin që zbulon? Në Amerikë ato që kanë të ardhura blejnë inshurancë. Inshuranca i mbulon të gjitha. Mund të ketë përveç asaj pagesës fikse që ti paguan, mund të ketë edhe ca pagesa suplimentare, co-payment, që i thonë ato, kur shkon bën vizitën këtë doktori, kur shkon... Por, ata që janë me të ardhurat pakta, në shtetin tonë, i mulon një ashtu, inshurancë shtetërore që quhet mass health, dhe më thënë, mulon shëndetin e njerëzve që banojnë në Massachusetts. Edhe ajo, një lloj, në të njëjtin klasë për spitalet që janë atje. Të mbulon ajo kimioterapin, të mbulon gjithë shtatë? Të gjitha, me operacione, me vizita, me të gjitha. I mbulon, edhe kur s'ke parat, i mbulon sigurimin? Duke ti, duke mas paguar. Thjesht do presësh në radhë, thjesht radha jote për të arritur. Jo, as radhë, fare. As radhë. S'ka radhë. Është i vetmi shërbim mjekësor në Shtetet e Bashkuara që është radha
pothuajse zero ose mund të jetë në një radhë shumë e vogël. Është për të çuditur që në Angli për të bërë një eko, për të bërë një kështu, për të bërë një ashtu, duhet presë shpa. E prandaj mendova, unë e trajtova me anglinë që njoh më shumë. Po, po, ne aty s'është. Edhe as edhe shembull. Aty s'është. Edhe e njëjta gjë është edhe në Itali, e njëjta gjë është në Gjermani. Binem po bisedoj që dje se ishim i shokë në djalit, ishim bashkë për dark, edhe po më tregonte praktikën, do me thënë, se unë bisedova dhe te pse ikin mjekët, sa paguan atje, edhe më tha, edhe në Itali tha që ti të presësh të bësh një operacion, ke një profesori të juar, ato profesorët i kanë rregullu vetë radhën që kanë, ato kanë punë të planifikuar për 2 vjetë, sigurisht për operacione që presë. Po, që ti nuk e kap dot atë. Kurse, vinë si ti kërësor, më tha, që është një mjek i shkëllqyër. Unë e njofa, a i tha merë vetëm rogën, tha. Vetëm rogën. Edhe rogën nuk ishte diçka madhe, diçka nuk i kalon të 5.000 euro në muaj. Edhe duke pas parasysh, që në Itali, taksa është gati 50%. Kështu që binte merë të 2500 euro. 2500 euro, një doktor. Në Shqipëri si është, tani për në qofë se ti, një kalura, e lamë rastin. Bravo të qoftë e kape, erë dhe e bërë mamografin, je me kancer gjiri, që të bësh? Dhe po them nga lura, se po them për një vënd që s'ka as rrugë, për shkun lurë... Po në spital më di unë operacioni... Ku do vija jo? Në spitalin shtetëror, operacioni edhe kimio më duke të jam mbulon shteti. Po, të gjitha, mbulon shteti. Po, me gjithë në i heri kanë ble dhe jashtë kimio, se s'ka pas në i heri dhe kështu. Ato vitet e para mungon të majmën erceptina, sa janë bërë gjithë ato për një ekshu, tani sigurisht që nuk është ai problem. Janë futur vitet e fundit edhe trajtime bashkohore, sigurisht janë shumë të kushtushme. Unë uroj dhe shpresoj që të jenë të vazhdueshme, sepse një zonë që futet një trajtim bashkohor, nuk mund t'i kthehet një trajtim të vjetër. E paguam vet? Jo, nga shteti i mbuluar. Kështu që ka shumë kosto, janë kosto shumë të mëdha se ata. Po ta paguash vetë. Preparatet kimioterapike moderne janë shumë të shtuara. Janë shumë të kushtueshme, janë shmase. Ka shteti i kushtojnë. Kto janë me sigurime, si janë me sigurime që vjen apo edhe pa sigurime njerëz. Po. Edhe pa sigurime nuk. Ose ajo që tha Doninga, ajo do të bëjë dhe radiation, ku do rri? Pandi shërben shumë mirë këta që kanë menduar, që ajo të ketë një support që t'i paguat diçka për qëndrimin, se radiation i bëhet një herë në 3-4 ditë, apo në 5 ditë, ajo s'mund vi nga lura dhe çdo 5 ditë. Dhe ne u kapëm me lurën, po edhe në Tiranë, gjithë respektin për banorët e lurës, po na shumë ka fare, u morë tjeshtë. Me gjithë se luri, betë grati, se më pak kancer, se ajri pasë. E pra, se u morë kod me lurën, dhe kancer i të ndimon fakti që jeton në zonat të tila si lura, unë për mendoja në Tepelenë, fakt isha në Tepelenë, dhe këtë për mendoja, si kanë hikur gjitha njerës që këtu, kërkoj që po jetove këtu të zjatë tjeta, dhe shkojnë të gjithë zjenë për të njëtin vënd në Tirana, as tjerë, ku dionë se ku, dhe pastaj zënë radhë në spital. Unë lurën nuk e mora kotë shëmbull, sepse kemi pas një zonë që ishe pjesë e shërbimit tonë psikologjik dhe e humbi jetën, betejën e saj me kancerin e gjirit, së fundmi. Kështu që sigurisht gjithë preken, se thonë nga njerëzit ne rrim në malë ajër të pasër, ham në ushqim më të mirë dhe nuk prekemi. Po më pak mundësike të prekesh nga, në qëse ti bën të lloj jetën, sigurisht, po më të jetë më afër natyrës, më ushqime, se atë gjitha ushqimet janë bio në lurë. Po, ashtu shpresojmë. Ashtu shpresojmë. Që të jetë se varëshë nga kimikatit dhe këshu ka. Sepse edhe jeta pak me varëfër, duket është në favor të mozënë. Sepse numrin më të madhë kancereve e kanë vendet me standardin më të lartë. Po, e vërtet është kam. Aty janë dhe faktor të tjerë të jetës që ndikojnë në këte. Por, në vëndët varfra si Afrika, atje është 80 numri që preken, këtu është 30, në më thënë, është për të që ditur, në më thënë. Në më thënë, nuk është vetëm ajo që hëngre më mirë, pive më mirë, po qëfar ha, qëfar pi, qëfar aktiviteti bënë, sidomos dhe ato të këshijat pasaj, ja droga, ja alkoholi. Edhe një pyetje në lidhe me frikën, për shumull vajza, juaj, ka frikë? Ajo, ka frikë, po, ka frikë, po ama, ka atë mendimin që
un trajto, kontrollon në mënyrë të veçantë, sepse mamaja ime ka pasur kancer. Kështu që do të thonë, ajo është e poshtë vetëm me kontrollin, e shiqet. Vetëm me kontrollin. Pra, nuk duhet të kesh frikë, të ushqesh veten, që më qenë sa më ndodhi, me nënën mund të më ndodhë. Po, ta shofë është një prizëm tjetër, them, në rastin e Rizit, është më me fat që e di që ka pasur historik dhe bën më shumë kujdes. Po, bën më kujdes. Sa dikush tjetër që s'ka një historik familje edhe nuk e... Ja, takova një zonjë që pikërisht këtë kishte, ajo bënte kontrole duke qenë se kishte raste në familje, një vit ta evonova se e puna, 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 që neve në kap. Edhe ju që faq? Po, ishe shfaqur. Dhe nuk e kishte kontrolur, e kishte kapur me vones, pikërisht për këtë lloj vones e dinte, e kontrollonte, e mbante në kontroll, i ndodhi kur humbi pak vigjilencën. Ajo s'duhet të mbas është vigjilencë. Ashtu është, në fakt unë di dhe raste që kontrollohen për shumë dhe kanë bërë ekzaminime funde mas 6 muajve është shfaqur. Po, pra, ka raste. Ka raste. Edhe pse ti e bën një herë në vit, ti duhet. Po, atëherë ekzaminimi raste, edhe raste mund të ketë edhe ekzaminime të gabuara. Ka dhe raste të tilla, jo vetëm në Shqipëri dhe në vende të tjera, që ti mund të kesh pasur edhe mas. Duhet të pranojmë që ne ankohemi shumë nga mjekët shqiptarë. Unë, kudo që ti bëj kontrollat, dhe mua më ndodhë, për shkak të punës të mund të kontrollojmë në Angli, të kontrollojmë në Itali, e unë nuk vë mbi doktor Landi njëri tjetër. Landi Hasan, nuk ka, është numër një. Unë nuk njof njëri më të mirë për bërekur, pas për fjallë, i ashtë da konshë. Dhe ne si vjetë në kuadrët fushatës tonë, du t'i apim edhe një qmim, atë di që të bëjmë marshimin, sepse vërtet është, edhe unë vetë kam shkuar, por nga të gjithë zonja që unë njofë, që janë egzaminuar të ka i, ka qënë 100% gjithmoni sakt. Jam shumë e kënaqur. Dhe kjo, themi me fat që e kemi, dhe i shalla të kemi disa landa të tjerë. Po, e falenderoj. Nga edhe ne kemi marrë të njësëm që t'i japim një qëmë. Jo, edhe unë. Unë nuk njëm mjek tjetër dhe nuk përflasë në Shqipëri. Edhe jashtë, unë isha në Itali, kur duhet, mund të përta bëja falas mamografin, dhe më thënë ishte një gjën, një kontrol falas, dhe pyta Landin, ti ke bërë, ta dhe mamografin dhe këtë. Pastaj për ekon, unë besoj ke Landi. Realisht, nuk ka lidhje me asnjë. Është shumë e rëndësishme që duhet të besosh te mjekët tuaj, janë disa mjekë të jashtëzakonshëm. Ti duhet t'i falenderoj. Mjeku që të ndjek për kohë të gjatë, rekordet i ka të gjitha. Punën e bën se ndjen dhe një përgjegjësi një çik më të madhe se të ka pas pacient për një kohë të gjatë dhe vetë ai nga pikpamja profesionale do të ndjente një tronditje nëse ty do të ndodhë një gjë që ka rezultat edhe një farë pakujdesie të mjekut. Kështu që në këtë aspekt... Shpresojmë mos të ndodhin se dhe mund ndodhin, pra një mjek që është super i ngarkuar, si që në që ku gjithë gratë duan të shkojnë atje, ka një rallë të jashtëzakonshme për të bërë ato, kështu që edhe mund të ndodhin në një moment. Po sigurisht, po njatë i kemi nevojë për... Gabimet janë gjithë një të mundshme. Se asë njëri nuk do që ai gabimit i nohit e këtë ati. Po jo, prandaj, shumë mirë, që sa mirë që e vlerësoni një doktor si Landi, por të duhet të shtohen, të duhet të kuptojnë që ne kemi nevoj për këta loj mjekër, si kundër ata ka nevoj për njërës që i falenderoj, si që ne falenderojmë doktorët e mirë. Ashtu është, edhe të promovohen, nëse ka dhe mjekë të rinj, individ të ndryshëm që janë përballë një, duhet i promovojnë sa më shumë, që edhe nga ngarkesa e punës, unë them të shpërndahet, mos ngelet vetëm të përqëndruar tek një person i vetëm. Do të të falenderoja, që bëm bashkë një emision kushtuar grave që ja dalin, por edhe grave që nuk ja dalin. Kjo është një betejë gjatë. Në fund të fundit, kush e di ç'do të thot fraza unë ja dola. Kjo është një frazë që merr kuptim kur ti jeton. Edhe në emër të jetës, ne duhet të flasim. Duhet të flasim për smundjen, duhet të flasim edhe për të keqen. S'ka gjë edhe duke thënë larg qoftë. Larg qoftë ajo, po erdhi duhet ta sfidosh, duhet ta sfidojmë bashkë. Kështu që faleminderit për kontributin në një luftë që nuk mbaron kur. Faleminderit Rudina. Faleminderit Rudina. Shumë kënaqësi. Ishim bashkë në një emision kushtuar tetorit roz, Fjongos Roz. Unë këtë fjongon më dha Donika tani, sepse fjongon time e kam në një bluzë që nuk e vë që vjet, një bluzë jeshile, e kisha dhe fjongon, dhe kur e gjeta, ishte e vjeçme. Çdo vit kam një bluzë që ka një fjongo. Ja kushtoj luftës së përbashkët të grave, kundër një armiku që do të na marrë jetën, nuk duhet ta lejojmë. Do bëhemi bashkë dhe do bëhemi shumë. Do bëhemi jona e zërit mirë në luftën kundër kancerit. Subscribe. Rudina Xhunga, Dritare Televizion. Bashkë jemi më shumë.